Përpos 6 ligjeve prioritare në kuadër të zbatimit të reformës në drejtësi, në programin e punës e Kuvendit të Shqipërisë janë përfshirë edhe disa nisma të rëndësishme, të cilat prekin interesa të nëndhëshme, por atakojnë drejt për drejt eksponentë të elitës politike. Projekt ligjet janë të mbartura nga sesionet e kaluara, pikërisht për shkak të pasojave të paparashikueshme që mund të prodhonte miratimi dhe zbatimi i tyre. Bëhet fjalë për ngritjen e komisionit që do të hap dosjet e ish-sigurimit të shtetit për projekt ligjin për heqjen e dekoratave, titujve dhe medaljeve të disa antifashistëve të parë, të cilët më pas kanë mbajtur funksione drejtuese në regjimin komunist, si dhe për kodin e ri etik, i cili disiplinon veprimtarinë e deputetëve për ligjin konvencionet e të tjerë. Në mbledhjen e fundit, konferenca e kryetarëve ka vendosur të përfshijë në kalendarin e punimeve 5 shtator deri në 14 tetor 2016 draftet në fjalë. Ka gjasa që aktet të mos miratohen brenda datës 14 tetor, po vendimi i konferencës së kryetarëve le të hapur mundësinë e konkretizimit me vot në parlament. Ngritja e komisionit për hapjen e dosjeve dhe ligji për heqjen e dekoratave nuk janë miratuar jo vetëm për shkak të një kompromisi të heshtur mes dy kampeve politike, por edhe për shkak të kundërshtive brenda grupeve parlamentare.